ato janë disa nga aktoret më të njohura turke që injen pothuajse gjithë bota. Por për to jo gjithçka shkon mirë. Ato thuhet se kam fatin e zi. Nebahat Çeker, aktorja ka lindur dhe është rritur në një familje të varfër. Ajo duhej të punonte që nga fëmijëria. Nebahat ishte martuar dy herë dhe të dyja martesat përfunduan me divorc. Aktorja nuk ka fëmijë. Meryem Uzerli. Meryem kishte shumë lidhje dashurie, por ajo kur nuk gjeti dikë që do ta donte vërtet. Nga viti 2011 deri në vitin 2013, Meryem ishte në një lidhje me biznesmenin Can Ateş. Në vitin 2013, Meryem mbeti 7 zënë dhe Can nuk donte fëmijë prej saj, kështu që e la atë. Më 10 shkurtë, po këti viti, Meryem lindi një vajzë dhe po e rrite vetme. Në vitin 2021, Meryem u bë nën për herë të dytë, por ajo nuk e tregoi kur emrin e babait të fëmijës. Meryem është ende e pamartuar dhe është nën beçare e dy fëmijëve. Begum Kutjuk, aktorja u martua me Edil Jasharolu në vitin 2010. Çifti bashkëtojnë prej 10 vitesh, por ende nuk kanë fëmijë. Beren Shat, sipas vet Beren, kishte vetëm një dashuri të madhe në jetën e saj. I dashuri i saj është Efe, me të cilin ishte në lidhje prej 3 vitesh. Fatkeqësisht i riu u aksidentua me makinë dhe ndroi jetë. Pas kësaj Beren ishte në një depresion të thellë dhe më pas u përpoq të fillonte nga e para, por nuk mundi të gjente lumturinë. Çdo roman përfundonte pa asgjë. Nga viti 2007 deri në vitin 2009, Beren ishte në një martesë civile me aktorin Bülent Ynal dhe më pas çifti u nda. Në vitin 2014 Beren u martua me Kenan Dolu. Çifti nuk ka fëmijë ende. Mediat kanë përhapur vazhdimisht lajmin se mes bashkëshortëve jo gjithçka shkon mirë dhe sa ata shpesh grinden dhe rrajnë njëri tjetrin. Të gjitha marrëdhëniet e saj të dashurisë përfunduan sa po filluan. Aktorja ishte martuar dy herë, por të dyja martesat përfunduan me divorcë. Nurgül Yeşilçay. Vitet e fundit Nurgül ka ndryshuar shumë. Ajo ka probleme të mëdha shëndetësore dhe personale. Për 6 vjet aktorja ishte e martuar me aktorin Cem Özer. Ajo kaloi një divorc të dhimbshëm në vitin 2010 dhe ishte në depresion për një kohë të gjatë. Pas kësaj ajo filloi të kishte probleme shëndetësore. Nur Fetaoğlu, ajo provoi fatin dy herë dhe u martua, por të dyja martesat përfunduan me divorc. Nur jetoi me burrin e saj të parë për 4 vjet dhe nuk kishin fëmijë të përbashkët. Dhe me burrin e saj të dytë aktorja jetoi për 8 vjet. Çifti ka një vajzë. Gjatë gjyqit, Nur luftoi me të gjitha forca që vajza e saj të qëndronte me të dhe ajo i arriti qëllimit. Tuba Buyukustun, aktorja është e pafat në dashuri. Në vitin 2005 ajo filloi të dilte me Bülent Ynal, por nuk ja dolën dhe çifti u nda. Dhe më pas Tuba filloi të dilte me Sam Saidan. Ajo sërish nuk arriti të kishte një marrëdhënie të mirë dhe sërish u nda me të. Në vitin 2011 aktorja u martua me Onur Saylak dhe solli në jetë dy vajza, por në vitin 2017 çifti u divorcua